Trupi im është i fortë, i shëndetshëm dhe plot energji. Çdo ditë ndjehem më mirë fizikisht dhe emocionalisht. Kujdesem për veten me dashuri dhe respekt. Mendja dhe trupi im janë në harmoni. Po shërohem në çdo nivel, fizik, emocional dhe shpirtëror. Lëshoj dhimbjen dhe pranoj paqen. Çdo frymarrje sjell qetësi dhe shërim. Kam forcën të kaloj çdo sfidë. Bollëku rrjedh lirshëm në jetën time. Jam magnet për mundësi dhe sukses financiar. Paraja vjen tek unë në mënyra të mira dhe të ndershme. E meritoj prosperitetin dhe sigurinë financiare. Jam e aftë e vendosur për të arritur ëndrat e mia. Çdo ditë bëhem versioni më i mirë i vetes sime. Besoj në talentin dhe potencialin tim. Suksesi më ndjek në çdo hap. Jam i rrethuar nga njerëz që më duan dhe më respektojnë. Komunikoj me dashuri, flas me qetësi dhe mirëkuptim. Tërheq marrëdhënie të shëndetshme dhe të sigurta dhe të sinqerta. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni. Zgjedh lumturinë çdo ditë. Ndjehem mirënjohëse për gjithçka që kam. Paqja jeton brenda meje. E lejoj veten të shijoj jetën. Jeta ime ka kuptim dhe drejtim. Jam në rrugën e duhur për qëllimin tim. Çdo ditë sjell mundësi të reja dhe bekime. Jetoj me besim, dashuri dhe guxim. Unë jam e denjë për dashuri, sukses, shëndet dhe lumturi. Jeta punon në favorin tim. Gjërat të mira po vijnë drejt meje. Jam në paqe me veten dhe me jetën time. Çdo ditë zgjohem me energji, paqe dhe mirënjohje. Çdo ditë e re sjell mundësi të bukura për mua. Jam e fortë, e qetë dhe e bekuar.
Sot, zgjidh lumturinë dhe pozitivitetin. Trupi im është plot shëndet dhe mendja ime është e kthjellët. Gjërat po shkojnë në favorin tim. Jam gati të pranoj. Sukses, dashuri dhe bollëk. Sot do të shkëlqej me dritën time. Zoti më udhëzon dhe më mbron çdo ditë. Besoj në planin e Zotit për jetën time. Zemra ime është e qetë me përmendjen e Zotit. Zoti po hap dyert të mira për mua. Jam mirënjohëse për çdo begati që kam. Zoti më jep forcë, durim dhe urtësi. Furnizimi im është i shkruar dhe do të vijë në kohën e duhur. Me ndihmën e Zotit do t'ja dal çdo sfide. Zoti po më ofron drejt asaj që është më e mira për mua tani. Jetoj me besim dhe paqe. Besoj tek vetja dhe aftësitë e mia. Jam e mjaftueshme, kështu siç jam. Flas me siguri dhe veproj me guxim. Nuk krahasohem me askënd, rruga ime është unike. Meritoj respekt, sukses dhe dashuri. Çdo sfidë më bën më të fortë. Jam krenare për veten time. Unë kam fuqi të realizoj ëndrat e mia. Jam e denjë për dashuri të pastër dhe të sinqertë. Unë tërheq njerëz që më respektojnë dhe më vlerësojnë. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni. Jap dhe marr dashuri me lehtësi. Marrëdhëniet e mia janë të mbushura me paqe dhe mirëkuptim. Dashuria fillon nga unë. Jam e rrethuar nga energji të mira dhe njerëz pozitiv. Unë e meritoj një dashuri të bukur dhe të shëndetshme. Shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time ka në çdo kohë, në çdo moment. Prandaj, sot po manifestoj
shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time, para dhe bollëk me shumicë, sukses në çdo punë që bëj, njerëz të mirë dhe marrëdhënie të shëndetshme. Sot manifestoj vetbesim, lumturi dhe energji pozitive. Po manifestoj mundësi të reja dhe dyer të hapura, paqe në zemër dhe bekime në familje. Zoti është gjithmonë me mua dhe nuk më lë vetëm. Zemra ime qetësohet me adhurimin e Zotit. Çdo sprovë që kaloj ka urtësi dhe mirësi brenda saj. Zoti po më udhëzon drejt asaj që është më e mira për mua. Kam durim, sepse Zoti është me durimtarët. Besoj plotësisht në atë që është shkruar për mua. Furnizimi im është i palimitueshëm. Zoti po hap dyer që nuk i kam imagjinuar. Çdo vonesë ka një kohë të përsosur nga Zoti. Zoti po më përgatit për bekime të mëdha. Zemra ime është mbushur me besim dhe shpresë. Zoti e di çfarë fsheh zemra ime. Jam mirënjohëse për çdo bekim që më ka dhënë Zoti fuqi plot. Çdo ditë ofrohem më shumë me Zotin dhe të vërtetën time. Zoti më shton dritën, paqen dhe mirësinë. Besimi im më jep forcë në çdo sfidë. Zoti po largon nga jeta ime çdo gjë që nuk më bën mirë dhe nuk më shërben më. Jam në mbrojtjen dhe mëshirën e Tij. Zoti është shërues, më shëron zemrën dhe shpirtin e trupin tim. Falja e Zotit është më e madhe se gabimet e mia. Zoti po më udhëheq drejt suksesit. Shtëpia ime është mbushur me mirësi, harmoni, dashuri dhe paqe. Zoti më jep qetësi në zemër, paqe në shpirt dhe dritë. Lutjet e mia dëgjohen nga Zoti. Zoti më forcon çdo ditë, më jep forcë dhe fuqi. Jam e bekuar me mirësi që ndonjëherë as nuk i shoh. Zoti më ruan nga e keqja
dhe zilia. E ardhmja ime është në duar më të mira tek Zoti. Zoti më jep mençuri në vendimet e mia. Zoti nuk e rëndon askënd më shumë se që mund të përballoj ai. Çdo ditë kam një arsye të re për ta falendëruar Zotin. Zoti me ofron njerëz të mirë dhe i largon ata që nuk janë të mirë. Kam besim se Zoti do ta bëj zemrën time të pastër, të çliruar dhe të mbushur me lumturi. E nis dhe e mbyll ditën me falënderime Zotit. Zoti po më hap rrugë të reja, aty ku unë nuk shoh rrugë. Jam mirënjohëse se Zoti është mbrojtësi im. Me ndihmën e Zotit çdo gjë është e mundur. Zoti po më sjell qetësi, sukses dhe dritë në jetën time. Furnizimi im vjen nga Zoti dhe është i bekuar. Zoti po i shton mirësinë dhe bollokun në punë dhe në jetën time. Paraja vjen tek unë me lehtësinë e Zotit. Zoti po hap dyert të reja të bollokut dhe suksesit për mua tani. Jam mirënjohëse për çdo mirësi financiare që kam tani. Zoti është shëruesi më i madh. Çdo ditë ndjehem më mirë e më mirë e më mirë. Zoti po më largon çdo dhimbje dhe po më jep forcë, fuqi, energji. Trupi dhe zemra ime po shërohen me mëshirën e Zotit. Kam besim tek shërimi dhe mëshira e Zotit. Tani ja dorëzoj Zotit çdo dhimbje, çdo shqetësim timin. Fle me zemër të qetë dhe me besim të plot tek Zoti. Zoti po kujdeset për mua edhe kur unë pushoj. Çdo ditë është më e mirë dhe më e mirë për mua me lejen e Zotit. Zoti është me mua në çdo hap. Ai e di çfarë ka në zemrën time dhe nuk më ngarkon përtej mundësive të mia. Zemra ime gjen qetësi vetëm në përmendjen e tij. Unë ja dorëzoj të gjitha brengat e mia Zotit. Ai është rregulluesi më i mirë i çështjeve të mia.
Ajo që ka kaluar, ka mbaruar, e ardhmja është në duart e Zotit, ndërsa unë jam i sigurt në këtë moment. Unë bëj përpjekjen time maksimale, por rezultatin ja lë Zotit në duar. Furnizimi im është i shkruar dhe askush nuk mund ta marrë atë që Allahu ka caktuar për mua. Zoti hap rrugët e suksesit për mua, nga ku nuk e pres. Nëse Zoti mbyll një derë, kopshtet e tij kanë me mijëra dyert të tjera të hapura për mua. Unë jam më i fortë se çdo sfidë. Unë jam krijuar në formën më të bukur dhe me një qëllim të lartë. Unë kam vlerë, sepse jam krijesë e Zotit. Unë fal veten time për gabimet e së kaluarës. Shëndeti im është një dhuratë. Unë zgjedh të jetoj shëndetshëm për t'i shërbyer më mirë krijuesit tim. Unë zgjedh të dua të tjerët për hir të Zotit dhe i fal të tjerët për hir të Tij. Shtëpia ime është një vend paqe, dashurie, drite. Unë jam burje mirësie, fjalë të ëmbla dhe mbështetje për familjen dhe miqët e mi. Nëse dikush më lëndon, unë ja lë çështjen Zotit dhe zgjedh të mos bëj urrëtie në zemrën time. Unë jam falënderues Zotit për çdo gjë, për gjithçka që më dha, për ato që më mori dhe për ato që po përgatit për mua. Sa më shumë që falenderoj, aq më shumë Zoti do të më shtoj mirësitë. Trupi im është i fortë, i shëndetshëm dhe plot energji. Çdo ditë ndjehem më mirë fizikisht dhe emocionalisht. Kujdesem për veten me dashuri dhe respekt. Mendja dhe trupi im janë në harmoni. Po shërohem në çdo nivel, fizik, emocional dhe shpirtëror. Lëshoj dhimbjen dhe pranoj paqen. Çdo frymarrje sjell qetësi dhe shërim. Kam forcën të kaloj çdo sfidë. Bollëku rrjedh lirshëm në jetën time. Jam magnet për mundësi dhe sukses financiar. Paraja vjen tek unë në mënyra të mira dhe të ndershme. E meritoj prosperitetin dhe sigurinë financiare. Jam e aftë e vendosur për të arritur ëndrat e mia. Çdo ditë
bëhem versioni më i mirë i vetës sime. Besoj në talentin dhe potencialin tim. Suksesi më ndjek në çdo hap. Jam i rrethuar nga njerëz që më duan dhe më respektojnë. Komunikoj me dashuri, flas me qetësi dhe mirëkuptim. Tërheq marrëdhënie të shëndetshme dhe të sigurta dhe të sinqerta. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni. Zgjedh lumturinë çdo ditë. Ndjehem mirënjohëse për gjithçka që kam. Paqja jeton brenda meje. E lejoj veten të shijoj jetën. Jeta ime ka kuptim dhe drejtim. Jam në rrugën e duhur për qëllimin tim. Çdo ditë sjell mundësi të reja dhe bekime. Jetoj me besim, dashuri dhe guxim. Unë jam e denjë për dashuri, sukses, shëndet dhe lumturi. Jeta punon në favorin tim. Gjërat të mira po vijnë drejt meje. Jam në paqe me veten dhe me jetën time. Çdo ditë zgjohem me energji, paqe dhe mirënjohje. Çdo ditë e re sjell mundësi të bukura për mua. Jam e fortë, e qetë dhe e bekuar. Sot zgjidh lumturinë dhe pozitivitetin. Trupi im është plot shëndet dhe mendja ime është e kthjellët. Gjërat po shkojnë në favorin tim. Jam gati të pranoj. Sukses, dashuri dhe bollëk. Sot do të shkëlqej me dritën time. Zoti më udhëzon dhe më mbron çdo ditë. Besoj në planin e Zotit për jetën time. Zemra ime është e qetë me përmendjen e Zotit. Zoti po hap dyer të mira për mua. Jam mirënjohëse për çdo begati që kam. Zoti më jep forcë, durim dhe urtësi. Furnizimi im është i shkruar dhe do të vijë në kohën e duhur.
Me ndihmën e Zotit, do t'ja dalë çdo sfide. Zoti po me ofron drejt asaj që është më e mira për mua tani. Jetoj me besim dhe paqe. Besoj tek vetja dhe aftësitë e mia. Jam e mjaftueshme, kështu siç jam. Flas me siguri dhe veproj me guxim. Nuk krahasohem me askënd, rruga ime është unike. Meritoj respekt, sukses dhe dashuri. Çdo sfidë më bën më të fortë. Jam krenare për veten time. Unë kam fuqi të realizoj ëndrat e mia. Jam e denjë për dashuri të pastër dhe të sinqertë. Unë tërheq njerëz që më respektojnë dhe më vlerësojnë. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni. Jap dhe marr dashuri me lehtësi. Marrëdhëniet e mia janë të mbushura me paqe dhe mirëkuptim. Dashuria fillon nga unë. Jam e rrethuar nga energji të mira dhe njerëz pozitiv. Unë e meritoj një dashuri të bukur dhe të shëndetshme. Shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time ka në çdo kohë, në çdo moment. Prandaj, sot po manifestoj shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time. Para dhe bollëk me shumicë. Sukses në çdo punë që bëj. Njerëz të mirë dhe marrëdhënie të shëndetshme. Sot manifestoj vetbesim, lumturi dhe energji pozitive. Po manifestoj mundësi të reja dhe dyer të hapura, paqe në zemër dhe bekime në familje. Zoti është gjithmonë me mua dhe nuk më lë vetëm. Zemra ime qetësohet me adhurimin e Zotit. Çdo sprovë që kaloj ka urtësi dhe mirësi brenda saj. Zoti po më udhëzon drejt asaj që është më e mira për mua. Kam durim, sepse Zoti është me durimtarët. Besoj plotësisht në atë që është shkruar për mua. Furnizimi im është i palimitueshëm.
Zoti po hap dyer që nuk i kam imagjinuar. Çdo vonesë ka një kohë të përsosur nga Zoti. Zoti po më përgatit për bekime të mëdha. Zemra ime është mbushur me besim dhe shpresë. Zoti i di çfarë fsheh zemra ime. Jam mirënjohëse për çdo bekim që më ka dhënë Zoti fuqi plot. Çdo ditë ofrohem më shumë me Zotin dhe të vërtetën time. Zoti më shton dritën, paqen dhe mirësinë. Besimi im më jep forcë në çdo sfidë. Zoti po largon nga jeta ime çdo gjë që nuk më bën mirë dhe nuk më shërben më. Jam në mbrojtjen dhe mëshirën e Tij. Zoti është shërues. Më shëron zemrën dhe shpirtin e trupin tim. Falja e Zotit është më e madhe se gabimet e mia. Zoti po më udhëheq drejt suksesit. Shtëpia ime është mbushur me mirësi, harmoni, dashuri dhe paqe. Zoti më jep qetësi në zemër, paqe në shpirt dhe dritë. Lutjet e mia dëgjohen nga Zoti. Zoti më forcon çdo ditë, më jep forcë dhe fuqi. Jam e bekuar me mirësi që ndonjëherë as nuk i shoh. Zoti më ruan nga e keqja dhe zilia. E ardhmja ime është në duar më të mira tek Zoti. Zoti më jep mençuri në vendimet e mia. Zoti nuk e rëndon askënd më shumë se ç'mund të përballoj ai. Çdo ditë kam një arsye të re për ta falendëruar Zotin. Zoti me ofron njerëz të mirë dhe i largon ata që nuk janë të mirë. Kam besim se Zoti do ta bëj zemrën time të pastër, të çliruar dhe të mbushur me lumturi. E nis dhe e mbyll ditën me falënderime Zotit. Zoti po më hap rrugë të reja, aty ku unë nuk shoh rrugë. Jam mirënjohëse se Zoti është mbrojtësi im. Me ndihmën e Zotit çdo gjë është e mundur. Zoti
po më sjell qetësi, sukses dhe dritë në jetën time. Furnizimi im vjen nga Zoti dhe është i bekuar. Zoti po i shton mirësinë dhe bollëkun në punë dhe në jetën time. Paraja vjen tek unë me lehtësinë e Zotit. Zoti po hap dyert të reja të bollëkut dhe suksesit për mua tani. Jam mirënjohëse për çdo mirësi financiare që kam tani. Zoti është shëruesi më i madh. Çdo ditë ndjehem më mirë e më mirë e më mirë. Zoti po më largon çdo dhimbje dhe po më jep forcë, fuqi, energji. Trupi dhe zemra ime po shërohen me mëshirën e Zotit. Kam besim tek shërimi dhe mëshira e Zotit. Tani ja dorëzoj Zotit çdo dhimbje, çdo shqetësim timin. Fle me zemër të qetë dhe me besim të plot tek Zoti. Zoti po kujdeset për mua edhe kur unë pushoj. Çdo ditë është më e mirë dhe më e mirë për mua me lejen e Zotit. Zoti është me mua në çdo hap. Ai e di çfarë ka në zemrën time dhe nuk më ngarkon përtej mundësive të mia. Zemra ime gjen qetësi vetëm në përmendjen e tij. Unë ja dorëzoj të gjitha brengat e mia Zotit. Ai është rregulluesi më i mirë i çështjeve të mia. Ajo që ka kaluar, ka mbaruar. E ardhmja është në duart e Zotit, ndërsa unë jam i sigurt në këtë moment. Unë bëj përpjekjen time maksimale, por rezultatin ja lë Zotit në duar. Furnizimi im është i shkruar dhe askush nuk mund ta marrë atë që Allahu ka caktuar për mua. Zoti hap rrugët e suksesit për mua, nga ku nuk e pres. Nëse Zoti mbyll një derë, kopshtet e tij kanë me mijëra dyert të tjera të hapura për mua. Unë jam më i fortë se çdo sfidë. Unë jam krijuar në formën më të bukur dhe me një qëllim të lartë. Unë kam vlerë, sepse jam krijesë e Zotit. Unë fal veten time për gabimet e së kaluarës. Shëndeti im është një dhuratë. Unë zgjej të jetoj shëndetshëm për t'i shërbyer më mirë krijuesit tim. Unë zgjidh të dua të tjerët për hir të Zotit dhe i fal të tjerët për hir të Tij.
Shtëpia ime është një vend paqe, dashurie, drite. Unë jam burje mirësie, fjalë të ëmbla dhe mbështetje për familjen dhe miqët e mi. Nëse dikush më lëndon, unë ja lë çështjen Zotit dhe zgjedh të mos bëj urrëtie në zemrën time. Unë jam falënderues Zotit për çdo gjë, për gjithçka që më dha, për ato që më mori dhe për ato që po përgatit për mua. Sa më shumë që falenderoj, aq më shumë Zoti do të më shtoj mirësitë. Trupi im është i fortë, i shëndetshëm dhe plot energji. Çdo ditë ndjehem më mirë fizikisht dhe emocionalisht. Kujdesem për veten me dashuri dhe respekt. Mendja dhe trupi im janë në harmoni. Po shërohem në çdo nivel, fizik, emocional dhe shpirtëror. Lëshoj dhimbjen dhe pranoj paqen. Çdo frymarrje sjell qetësi dhe shërim. Kam forcën të kaloj çdo sfidë. Bollëku rrjedh lirshëm në jetën time. Jam magnet për mundësi dhe sukses financiar. Paraja vjen tek unë në mënyra të mira dhe të ndershme. E meritoj prosperitetin dhe sigurinë financiare. Jam e aftë e vendosur për të arritur ëndrat e mia. Çdo ditë bëhem versioni më i mirë i vetes sime. Besoj në talentin dhe potencialin tim. Suksesi më ndjek në çdo hap. Jam i rrethuar nga njerëz që më duan dhe më respektojnë. Komunikoj me dashuri, flas me qetësi dhe mirëkuptim. Tërheq marrëdhënie të shëndetshme dhe të sigurta dhe të sinqerta. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni. Zgjedh lumturinë çdo ditë. Ndjehem mirënjohëse për gjithçka që kam. Paqja jeton brenda meje. E lejoj veten të shijoj jetën. Jeta ime ka kuptim dhe drejtim. Jam në rrugën e duhur për qëllimin tim. Çdo ditë sjell mundësi të reja dhe bekime. Jetoj me besim, dashuri
dhe guxim. Unë jam e denjë për dashuri, sukses, shëndet dhe lumturi. Jeta punon në favorin tim. Gjërat të mira po vijnë drejt meje. Jam në pace me veten dhe me jetën time. Çdo ditë zgjohem me energji, pace dhe mirënjohje. Çdo ditë e re sjell mundësi të bukura për mua. Jam e fortë, e qetë dhe e bekuar. Sot zgjidh lumturinë dhe pozitivitetin. Trupi im është plot shëndet dhe mendja ime është e kthjellët. Gjërat po shkojnë në favorin tim. Jam gati të pranoj. Sukses, dashuri dhe bollëk. Sot do të shkëlqej me dritën time. Zoti më udhëzon dhe më mbron çdo ditë. Besoj në planin e Zotit për jetën time. Zemra ime është e qetë me përmendjen e Zotit. Zoti po hap dyer të mira për mua. Jam mirënjohëse për çdo begati që kam. Zoti më jep forcë, durim dhe urtësi. Furnizimi im është i shkruar dhe do të vijë në kohën e duhur. Me ndihmën e Zotit do t'ja dal çdo sfide. Zoti po më ofron drejt asaj që është më e mira për mua tani. Jetoj me besim dhe paqe. Besoj tek vetja dhe aftësitë e mia. Jam e mjaftueshme, kështu siç jam. Flas me siguri dhe veproj me guxim. Nuk krahasohem me askënd, rruga ime është unike. Meritoj respekt, sukses dhe dashuri. Çdo sfidë më bën më të fortë. Jam krenare për veten time. Unë kam fuqi të realizoj ëndrat e mia. Jam e denjë për dashuri të pastër dhe të sinqertë. Unë tërheq njerëz që më respektojnë dhe më vlerësojnë. Zemra ime është e hapur për dashuri dhe harmoni.
Jap dhe marr dashuri me lehtësi. Marrëdhëniet e mia janë të mbushura me paqe dhe mirë kuptim. Dashuria fillon nga unë. Jam e rrethuar nga energji të mira dhe njerëz pozitiv. Unë e meritoj një dashuri të bukur dhe të shëndetshme. Shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time ka në çdo kohë, në çdo moment. Prandaj, sot po manifestoj shëndet për trupin dhe qetësi për mendjen time, para dhe bollëk me shumicë, sukses në çdo punë që bëj, njerëz të mirë dhe marrëdhënie të shëndetshme. Sot manifestoj vetbesim, lumturi dhe energji pozitive. Po manifestoj mundësi të reja dhe dyer të hapura, paqe në zemër dhe bekime në familje. Zoti është gjithmonë me mua dhe nuk më lë vetëm. Zemra ime qetësohet me adhurimin e Zotit. Çdo sprovë që kaloj ka urtësi dhe mirësi brenda saj. Zoti po më udhëzon drejt asaj që është më e mira për mua. Kam durim, sepse Zoti është me durimtarët. Besoj plotësisht në atë që është shkruar për mua. Furnizimi im është i palimitueshëm. Zoti po hap dyer që nuk i kam imagjinuar. Çdo vonesë ka një kohë të përsosur nga Zoti. Zoti po më përgatit për bekime të mëdha. Zemra ime është mbushur me besim dhe shpresë. Zoti e di çfarë fshej zemra ime. Jam mirënjohëse për çdo bekim që më ka dhënë Zoti fuqi plot. Çdo ditë ofrohem më shumë me Zotin dhe të vërtetën time. Zoti më shton dritën, paqen dhe mirësinë. Besimi im më jep forcë në çdo sfidë. Zoti po largon nga jeta ime çdo gjë që nuk më bën mirë dhe nuk më shërben më. Jam në mbrojtjen dhe mëshirën e Tij. Zoti është shërues, më shëron zemrën dhe shpirtin e trupin tim. Falja e Zotit është më e madhe se gabimet e mia.
Zoti po me udhëheq drejt suksesit. Shtëpia ime është mbushur me mirësi, harmoni, dashuri dhe paqe. Zoti më jep qetësi në zemër, paqe në shpirt dhe dritë. Lutjet e mia dëgjohen nga Zoti. Zoti më forcon çdo ditë, më jep forcë dhe fuqi. Jam e bekuar me mirësi që ndonjëherë as nuk